Sezoni i ri i Superligës është pas dere dhe Kastrioti do ta niste dielën kundër Dinamos, që është rikthyer në elitë pas 9 viteve. Për krutanët Vera ka sjell shumë ndryshime në përbërje, por trajneri Ramadan Dreu thotë se këtë sezon nuk do të rrezikojnë mbijetesën, ndryshe nga çfarë ndodhi sezonin e kaluar. Unë mendoj që këtë vit do jemi më të fortë se vjet. Objektivi jonë kuptohet, akoma jemi e skuadrë e, nështë një bëte përgjeti si kanë disa skuadra të mira. Gjësësi, do të thoshe që objektivi jonë është jemi në 6 skuadra më të mira të superiores. Edhe pse ka patur shumë largime, trajnerin Dreu është i kënaqur me afrimet e bëra në skuadër. Vlen të përmendet se së fundmi krutanët kanë blerë një emër si Edon Hasani. Besoj që kemi qenë shumë aktiv, duke patur parasysh që shumë lojtarë janë larguar, por kemi lëviz shumë për një vërtetës dhe kemi marrë lojtarë cilësorë. Por ajo që neve na shqetëson pak është koha e shkurtër që kemi dispozicion për këtë stadium. Kastrioti Dinamo do të luajë të dielën në orën 13:45, ndërsa Superliga do të nisë të premten me ndeshjen të UTA Partizani që luhet në Elbasan Arena.